tum i dhe mikesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot do të flasim për një çështje që është shumë e rëndësishme për të gjithë mamat e reja. Pra, se do të flasim ku shkojmë tek ginekologu për të shprehur problemet që kemi edhe çfarë mund na thot ai. Okej, në qoftë okay? se kemi lënë ndonjë gjë pa pa thën, pa pa thën këtu, mund të shkruani tek komente si thotë kjo gjë që ta din dhe të, të tjerët. Në regull ta përkëthemi ta din dhe të, të, të tjerët. Ose në qovë se janë shumë pytje, mund të bëjmë një video të dytë. Në regull, atër le të fillon pa hun vulkon. Mund të nga thot doktori. Kume sta la futura mama? Kume sta la futura mama? Pra si është më ma jarëshme? Këto emrat që vëj këtu, mos më të mërzitë, dhe këtë Si të patë që më ndonë që më vëllën video, dhe vazhdojnë akumat të vjellim, edhe po, po i ndryshoj materialin tim, e, pra nda i vëj këtë këtu, dhe sojtë se nuk ju pëngoj, në, sepse për të që mos i lem shkast në avjedin dhe prapë dhe vitët që i bëjt ani. Falim deri për mi kuptimin. A tere, e dyta, auguri lejen qinta disej setimane, auguri lejen qinta disej setimane, burime, ju jeni shtat zan, uh, ju jeni gjasht jaf shtat zan, ok? Dhe dhe prendere, pra në thot, kërë e shikon që jemi shtat zan, gjithmon aje vitaminën D edhe acidin folikë, dhe dhe prendere, l'acido acido foliko ose la vitamina D. Hmm? Duhet të pini acidin folikë ose vitamin, të mërë një vitaminën D. Atë, këtu është një të kata, duhet kemi pakujdo, se përna ndodhi, duhet të marim në telefon direkt në kinekologun O dhe le perdite, o dhe le perdite, pra kam në disa rjevje, ose më dalin në disa gjëra nga poshtë, pra mund të jenë maroni, kafë, mund të jenë zhalastrësit të vënda, mund të jenë rostë, të kuqe. Si do që të jenë, ju duhet të meni automatikisht, urgentisht, në telefon gjenekologun. Ola në avzea, ola në pra më përzijet vomit o vjell, në që se keni këto probleme dhe nuk i duroni do të, mund të thoni doktorit dhe mund të japën disa karamele që e pipisin në mëngjes. Atër vomit o vjell, atërë, misistono rote le akwe, misistono rote le akwe, më plasë në ujrat, voglio fare il parto cesareo, oh. voglio pa fare il parto cesareo, oh. Do të bëj, dua të lidh me operacion. Në qoftë se doni natyrale, më thoni, volio il parto natyrale. Ju jo thot doktori. Se ve fare le analizi. Do dhe... ve fare le analizi del sangue të gjakut ose del orinë, e urinë të urinës. E analiza do shikojm valori normali, pra duhet të jetë valori normali, vlerat normale. passato bene ecografia, ecco controllo della pressione controllo della pressione controlli di tensione alta pressione lasso pressione bassa e ulot praticamente due tiro di gimone ulot molto di apni che scelgo deve stare calma due tiro di beva molta acqua pisci un mui trimestri trimestri tre mui ori Në nga pa, të zdo tre muaj që bërë një ekografin. Kër kisha bërë unë, dhe këto është ato që mba më nga eksperienca ime, si që tha dhe në filim, në që ofse do një shprej ose fjalit të tjera, mund më shkura një të komendet të Youtube-it. Në regu, më tharoni të në shkuen të kanali, sepse dhe do ja më zirë video të reja, dhe në që do një kurse privat online, më mua mund të më shkura një të kanali i Facebook-ut kurse italisht Doriana Zisi. Në regu, po është kuaj këtu që ta keni këtu poshtë atëre. Kjo një moment. Më pra në Facebook, më gjeni kurs italisht Doriana Zisti. Falem derit për vëmondja, ndërë që ka vë një video tjetër. Më i të gjofshim.